Një tjetër i moshuar humbi jetën në plazh këtë sezon turistik. Viktima është një 76 vjeçar, ndërsa ngjarja u shënua në plazhin e Tales. Det Fishta nga qyteti i Shkodrës ka gjetur vdekjen sapo është futur në ujë. Të dyshohet se vdekja e tij ka ardhur nga arresti kardiak. Pavarësisht ndërhyrjes së shpejtë të personelit mjekësor që është vendosur në këtë zonë turistike, i moshuari nuk ka mundur të mbijetojë. Trupi i pajetit 76 vjeçarit është dërguar në morgun e spitalit të Lezhës, ku do t'i nënshtrohet mjekësisë ligjore, e cila do të përcaktojë edhe shkaqjet e vërteta të vdekjes së tij. Ai është viktima e dytë brenda një muaji në plazhet e Lezhës, pasi dy javë më parë një 18 vjeçar nga Kruja u mbyt në det në zonën e Ranës së Hedhur në Shëngjin. Të hënën një turist boshnjak 70 vjeçar humbi jetën për pasojë të një infarkti në plazhin e Durrësit. Ai ishte pushues i katërt që humbi jetën në plazhin e Durrësit këtë sezon për shkak të sëmundjeve kronike të zemrës. Katër pushues ndërkohë kanë humbur jetën në plazhet e Vlorës për të njëjtat arsye. Mjekët thonë se për shkak të temperaturave të larta, të moshuarit që vuajn nga sëmundjet e zemrës janë më të rrezikuar për infarkte. Ndaj ata këshillojnë që të shmanget ekspozimin në diell gjatë orëve të drekës.